Flamuri shqiptar valvitet për të parën herë në majën e Aconcaguas në Argentinë në 6962 metra lartësi. Ka qenë alpinisti 20 vjeçar Mateo Begeja, I cili në orën 14:05 me orën lokale të Argentinës, më datë 26 janar 2014, ka valvitur flamurin shqiptar për herë të parë në historinë e alpinizmit në majën më të lartë të Amerikës Latine. Ekspedita e përbërë nga 10 alpinist ka nisur udhëtimin në 13 janar. Në këtë arritje të madhe për alpinistët, Begeja shoqërohej edhe nga alpinisti Florian Haçkaj, I cili për fat të keq në lartësinë 6700 metra u deshte kthehej për shkak të një problemi teknik. Sipas ekipit që ndërmori përsipër ngjitjen në çetin e Andeve, alpinistit Florian Haçkaj, që në fillim të ngjitjes nga kampi 3 në 5970 metra, udhërofyesit I këshilluan kthimin. Sipas këshillimit mjekësor, alpinisti Ibrahim Haçkaj është kthyer një javë më parë. Nga 10 alpinistë të grupit, vetëm 3 arritën në maj, ndërkohë që në mod normal përqindja e suksesit është 80%. Ky sukses I madh u arrit vetëm 14 muaj, pasi Mateo Begeja ngriti flamurin shqiptar në Everest. Me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë, në një rast unikal që u ngjitën babe birë